I takon anës ligjore se dëgjova pyetjen e gazetarës, prandaj mendoj që mirë t'i jepni të merrni informacion tani se këto i di prokuroria teknikisë dhe ligjërisë. Dhe kur prokuroria dhe gjykata ndodhen në këtë pikë sa e hedhin poshtë akuzën duke vendosur thjesht një detyrim për paraqitje. Se s'ka asnjë provë, s'ka. Konsideruan të ligjshëm arrestin zotë gjata. Pyetje. Po pra, dhe atëherë gjykata e konsideroi të ligjshëm arrestin. Sot ka konferencë Lodiana dhe u përgjigjet juve, ne po bëjmë pyetje. Jo, un po bëj pyetje zotë gjata, mund të përgjigjeni ironin mbajeni. Apo po na lër pra tani. Atëherë gjykata e konsideroi të ligjshëm, a mund të na sqarosh pse e konsideroni arrestin politik? Pushon Klodi. Okej. Tani atë përgjigjem. Do të heqë edhe mikrofonin, atëherë mund të na. Mik më pso. Po aman e mbaje mikrofonin se më fike. Tani edhe një herë, po i përgjigjem ligjërisht. Mbaje këto. Po çfarë të thonë? Qendroj provën, sot e rrezikshmëria. Mbaje. Të dy rikos. Atë nuk.